Presidentja Vjosa Osmani ka pritur në takim një delegacion të organizatës Rotary International të kryesuar nga presidenti Shakhmeta. Në takim janë diskutuar mundësit e bashkëpunimit. Presidenti Osmani ka kërkuar mbështetje posaqerisht në sferën e shëndëtsis dhe të arsimit. Me Rotarianët është takuar edhe Kryeministri Albin Kurti. Presidenti Mehta dhe të se kjo organizat është e interesuar të mbështes sektorin e shëndëtsis me trajnimin e pëmijeve që kam probleme specifike shëndëtsore, trajnimin e stafit shëndëtsor, si kurse dhe digitalizimin në sektorin e arsimit.